Një sasi lëndë plasëse, tritol shpërtheu mbrëmjen e së shtunës në rrugën e Dibrës në kryeqytet, mes dy bizneseve, hotel Victoria dhe një lokali bar-kafeje. Për pasojë, pati vetëm dëme të vogla materiale dhe jo të lënduar në njerëz, pasi të dy bizneset ishin të mbyllura. Hotel Victoria rezulton të jetë në pronësi të Luan Matës, babai të Ervin Matës, i hetuar për vrasjen e ndodhur në lokalin monopol në ish-Bllok në tetor të dy viteve më parë. Burime zyrtare pranë grupit hetimor sqaruan për ABC News se paraprakisht pista kryesore është ajo e një mesazhi kërcënues apo paralajmërues ndaj Ervin Matës. Pas ngjarjes së ndodhur në 2018 në ish-Bllok, ku mbeti i vrarë Fabian Gaxha dhe u plagosën Ervis Martinaj dhe Eljon Hato, Ervin Mata u vedorzua në polici pas disa muash arrati, por gjykata e liroi nga qelia duke i caktuar masën e sigurisë detyrim paraqitje. Për këtë ngjarje, si autor kryesor në kërkim, është ish komando i forcave ushtarake me Viol Bilo, ndërsa Mata u akuzua për moskallëzim krimi dhe përkrahje autorit të krimit, pasi dyshohet se është personi që ka ndihmuar Bilon të largohet nga vendngjarja. Mbrëmjen e së shtunës, policia shoqëroi për të marrë në pyetje edhe Luan Matën, i cili ka mohuar të ketë pasur kërcënime më parë apo konflikte me ndonjë person. Të njëjtin qëndrim ka pasur edhe pronari i bar-kafes, pranë vendit ku ndodhi shpërthimi, K. Gozhita. Ky i fundit është person pa precedent penal. Lënda plasëse është hedhur pranë dy bizneseve nga një makinë lëvizje, targa e të cilës po verifikohet nga policia për të zbuluar edhe autorët e kësaj ngjarje.